Mirëmbrëma të dashur shikues të televizionit Shpresa. Sot në studio kemi të ftuar profesor Pluhun Pilinçin. Profesor, përshëndetje. Përshëndetje. Profesor, ju keni lajmëruar që në 28 nëntor do ishte dita ku ju do të ngrinit flamurin shqiptar dhe ata amerikan te kryeministria. Kjo gjë nuk u realizua. Mund të na shpjegoni arsyet? Mirëmbrëma shqiptarët e mi kudo që ndodhin në përbot. Si që dini dhe gjithë, Shqipëria ka 100 vjetë në krizë dhe kriza me madhe është këto ditë. Për arsye sepse shqipfolësit, ata që u kanë vrarë për 82 vjetë, sot janë duke përfunduar. Gazetarja 4 det më pyesi. Unë u kam thënë para ca ditëve dashur shqiptar që më 27 në orën 2 vim dhe Skënderbeu, të ndisim një qiri dhe për e Skënderbeu të shkomim direkt e të ndisim një qiri para kryeministrisë dhe para komitet qendror. Po për çfarë arsye ishte ky qiri? Sepse reshtat që janë vrarë për 82 vjet, 46 vjet me regjim komunist, bolshevik serb, kanë vrarë patriotët e Shqipërisë, nuk lanë gjë pa vrarë. I vran patriot, i pushkatuan dhe i futën edhe në për Tiranë, në gropat e Tiranës të gjallë. Kanë futur patriotët që erdhën nga Amerika për ta bërë Shqipërinë. A here, me 90-ën, të gjithë e dini që do bëshin demokraci reale dashur shqiptar. Kam fjalën me 90-ën, mbas vërejtjes së murit të Berlinit 89. Por nuk që e realizuar. Përsëri, fëmijët e tyre krijuan 2 partitë dashur shqiptar, të quajtur PD dhe PS. Të dyja partitë anti-shqiptare, sidomos PD dashur shqiptar, udhëheqësat e tyre që kishin kapotët pardesy të barë, ishin agent të Serbit e të Shqipërisë. Të Shqipërisë ishin ata që dëgjonin prapadyerve në vrimat e qelseve dhe fusin njëri tjetër në burg dhe i dënonin. Ishin sekretarët e partisë, për shembull Berisha. Po ishin edhe agent të Serbit, agent të Francës, spion më të rrezikshëm, zere që në dritan sheu të dashur shqiptar. Të gjithë, nuk është nevoja t'i zemi emrin. Pëse hynë disa të rinj, po hynë disa që kishin qenë ministri i brendshëm. Pra, hynë dhe gjithë. Por të dyja ishte së bashku dashur shqiptar. Sa hynë përdorën programin e Serbit, e muar që më 90, dhe e përdorën dhe e përhapën në gjithë Shqipërinë me rastin që u bë president 92-shën Sali Berisha. Do me thënë 7501. Po çfarë bën dashur shqiptar? Programi dhe plani serbe ishte që të prishte fabrika. Çdo gjë që ishte ndërtuar nga themelët, çdo gjë që ishin tanke, avione, që i kishin bërë shqiptarët me hallet e tyre, që punonin pa bukë, pa piruj, punonin gjithë ditën në për kooperativa dhe gjithë natën në për hangare, në për sallat, vetëm punë na ditë a fliri 2 orë. Ose unë ngopën me ata. Filluan piramide dashur shqiptar, për të marrë parat kudo që ishte në Greqi, në Serbi, ku vinin në punë, që t'i amlodhin parat, piramidat që të gjithë e din. Bas piramidave dashur shqiptar, erdhi 97. 5.000 veta u vranë. Shqiptari vriste shqiptarin. Të rinë me mitroloza në dorë, kudo që të gjenin, vrisin njëri tjetrin. Kështu ishte programi i serbëve, i përgatitur në Serbi dhe i përpunuar nga 2 partitë, PD dhe PS. Në atë kohë ka qenë Sali Berisha i PD-s dhe Nanua i PS-s. Pavarësisht se ishin në pozitë. Berisha ishte president, Nanua kryeministër, por planin e kishin që të çfarrosin shqiptarët. Nuk u ngopën edhe aq që t'i shërbeni serbëve. Po i dha naftën dashur shqiptarë.
të quajtur shqiponja, doktori që është sot me pëdem, që qa ditë është bërë deputet, qa ditë ka bërë vila dhe hotela, dritan sheu, me emrin e ti, i këte naftë, beshe ushqim për tanket, për avionet, për të vrarë kroatët, për të vrarë bosnjakët, dhe më në fund, me 99-ën, për të vrarë vëllezit tonë Kosovës. Për sëri nuk u ngopë. Po dhe bombër në Gërdec. U vranë fëmijë, u vranë të mitur fshatarë, që s'kishe bukë, banin armatimet që ti shpërthenit aty. E hodhë bombë qëllimisht për të mbuluar pislekjet e tyre që po i shisin fishekët dhe i shkruan i gjoja që ishën kinesë. U vranë Kalamajnë, u vranë fëmijë, dhe sot që flasëm në këtë ditë, nuk kanë marrë drejtësi. Një nene e shkret vjen gjithmonë në Tiranë. Por, unë e garantoj atë nenën që këto ditë hape gjyqi i Fatmir Mediut për atë bombë. Prapë su gopën edhe me atë dashur shqiptar. 21 janar. 4 të vrarë. E pregatitur nga dyja për të bërë zhumë se këshën marrë vesh që do ndryshohet qeveria dhe do vinë njerëz të rinj nga Amerika. E bën qëllimisht për vrarë, për të humbur vëmendje. Kërciste e Mitrolozi. Nga dyert e nga dritaret e kryeministrit. Nga balkoni i kryeministrit. Të asaj kryeministri që në ndesëm i qiri, ajo që u vranë shqiptar, qëllonin me Mitroloz, në fukaren shqiptar. Në ata që kishën ardhur mendonin, i gënjuen se do bëhet realitet demokraci. Do ktheshe nga Berisha në Edi Rama. Pra e mori Edi Rama. 13 vjetë nuk e hapi i gjyqi. Po dalë në fjala e gazetarës. Dashur shqiptar, ne unisëm, pamarësi se na me lajmëruan që nuk do të lejmë. Ne kishime dhe i dërguam lejë si pas regullave, unë nëzora javën e parë ju, i nëzora dhe si pas lejës ne duhet vimi të bëmi demonstrat paqësor, me kokë ullur, për të ngushëlluar ata që janë vrarë. Ska njëri në Shqipëri, një familje, po mos ketë të vrarë, o të burgosur, o të intrenuar, o të vrarë qëllimisht. Unisëm për aty, në doli policia, për para nuk në lindë. Shqiptarët që ishën aty, ne thamë do shkojnë. Unisëm nga Skënderbeu dhe vajtëm drejt kryeministrisë. Ndesëm një qiri. Ndesëm një qiri dhe patë bërëm që e vumë realitetin si ishte. Për aty vajtëm në atë kuvendin e mallkuar. Në atë kuvend të dashur shqiptar që janë vrarë për 82 vjetë, po më mirë të them dhe që në kohën e Zogut. Janë vrarë, ngrishin kartonët për të pushkatuar, ngrishin kartonët për internimet, ngrishin kartonët për të burgosur, çfarë nuk është bërë në atë parlament. Sidomos 35 vjetë, me ignorantët, me spionët, me agentët. Desme dhe atje qëri. Por, ne të nesme do ngrimin flamurit të dashur shqiptar para kryeministrisë, ne shigjeta që është të ngrimin flamur amerikan dhe flamur shqiptar. Por, 2 punëtor të shkret erdhë për të vënë tendra për të nesme. Jo që si lanë, po i arestuan. Dhe aty më thanë që i kanë arestuar, nuk e dinjë. Edhe u thash të policisë, sidomos Elton Alushit i thoshe, në je burr, në je trim, në je drejtor real, e ja pra këtu, në ky kuvendi. Liroj urgjent 2 të varfërit, 2 punëtorë që nuk i njohim, me pagesë do vinë të ngrinë 4 tendra. A here, me autoparlant u thash njerëzve se nuk na lanë të bëhemi tribun, sepse ne na përdor
sërbët si kur ishim sërb. Policia ishte e qetë, djemë të rinj, po një farë me mbiemër dosti, një komunist, një palo kapter i Ramizit, me telefon në dorë u anxora dhe dje. Dhe u thash, do shkoj të bëj intervistë të dashur shqiptar, ata që ishin, dhe do kthehem përsëri. Hypa në makinë, pasi i ka unë, filluan arrestimin. Barigarët e mi që duhet të mos prekshin, absolutisht, sepse kam imunitet. Jo vetëm sekretari i Partisë të Shpresës Demokrate, po jam misioner dhe jam një shqiptar që dua të bëj Shqipërinë me kufi natyror. Dhe o të bëj këto ditë. Gazetare nuk na lanë. Nuk na lanë se nuk doni që të ngrimin flamur e Skënderbeu. Flamur e Ismail Qemalit, që e ngriti, bëri dhe qevrin, po këta shqip forsit prindrit e tyre, gjyshrit e tyre, bashkëpunonin me turqit, bashkëpunonin me sërbët, me grekët. Nuk e lanë flamur. Dikush mund të më thotë që pilin që e ke gabim, flamuri ishte ngritur në Shqipëri. Po, është ngritur. Në atë ditë, flamuri të dashur shqiptar më darkë duhet të ullur dhe në mëngjes duhet të ngritur. Flamuri shqiptar e kanë bërë si leckë, cop. Kurse flamuri sërbit që mbajnë në përzyrë, bashkë me sërbët. Pra nuk e ngritëm. Pa here, i arrestuan ministrat, i goditën me goma, sidomos një vajzë barigardi kanë thyrë dhe kramë, dhe sot ajo ka qenë në spital. Të dashur shqiptar, mos u mërzitni. Këta i mbaruan. 2 partit anti-shqiptare PD, PS, i leminuan. Por kanë ngelur plirat arrestojnë këto ditë. Arrestojnë këto ditë dashur bashkëtarë. Kjo ishte qëllimi gazetare që nuk e ngritën flamur sepse nuk na lanë, nuk e duan flamur e Shqipërisë, po duan flamur e Sërbit, të Janolatos, dhe duan flamur e Grekut, flamur e Francës, që nuk do ekzistojë në tokën e Shqipërisë, sa të jemi gjallë ne vetëm flamuri shqiptar dhe vetëm flamuri amerikan do tjetë më çdo vend të botës të dashur shqiptar. Pra, gazetare, unë them shqiptarëve, këto ditë, javën që të vi tjetra jo këtë javë, ne do ngrem flamurin. Do marrëm e zyrat e reja. Po jo ato zyra që janë, ato zyra do t'i bi muze të dashur bashkëdhetar shqiptar, që ta di bota që kanë bërë për 82 vjetë kanë vrarë. Të mos themi 100 vjetë që kone Ismail Qemalit, por të themi 82 vjetë që në kone bolshevikve, me të firmosur nga Churchilli dhe nga Stalini, dhe me të bërë gropër shqiptarve për 35 vjetë me ignorantët, me alfabetët, me spionët, me lumin e lumit, por nuk janë vetëm të partisë dashur shqiptar, janë dhe gjithë televizorë. A e keni parë dashur shqiptar në vajtëm, asë një televizor s'ishte, sepse kanë urdhë. E tash i thonë, por ne të PD-s nuk na vjen televizor. A e keni parë si i vjen Sali Berishës, të gjithë televizor. Pra janë bashkë. Po mua vjen keq për gazetarët e rinj që dalën në teren. E ani pra, këtu është foleja, këtu është lajmi saktë, sepse të gjithë do arrestohen këto ditë. Pra, ne do të ngrem flamurin, do të ngrem me shqiptarët, që do vinë nga Kosova, do vinë UÇK-ja, do e shumë e pregatitur dhe po të duan. Por e do arrestohen këta. Ne jemi në tokën tonë dhe do të ngrem flamurin, jo vetëm në Tiranë, por me çdo kodër dhe me çdo cep të Shqipërisë. Të doja të flisja me ju për situatën që ndodhet sot në vend. Profesor,
Ju, profesor, në datën 27 nëntor i bët thirrje zotit Rama të procedoj urgjent zotin Elton Alushaj dhe zotin Dosti për ndërhyrje brutale të policisë në manifestimin paqësor të shpresës së kombit. Ditën e diel, zoti Alushaj u thirr në SPAK. Sipas jush, SPAK punon dhe ditën e diel? Të dashur shqiptar, unë e thash parë ditën e premte më darkë. E të më falin se thash të nesërmen përsëri, por ai kishte qenë në shtunë. Kërkoj falje për atë, sepse u thash nesër do jem përsëri me 6. Unë nuk e di që ishte shtunë. Të dashur shqiptar, unë i thash Edi Ramës dhe drejtorit të policisë të Tiranës, Ilirit, jo vetëm t'i arrestosh, por nuk do të kenë as pension. Sepse ja len faj një e tjetë dashur shqiptar. Aty ka gisht Berisha dhe Edi Rama. Dhe ja lan barën Elton Alushit. Unë anëzore dhe fotografi. Ja pra kjo fytyrë që shihni ju këtu. Pra, urgjent unë dola të premten dhe i la shafat 7 orë. Edi Ramës dhe drejtorit të policisë. Por i thash në këtë kush, nëse ti drejtori policisë nuk je në dieni, ke të drejt ti arrestosh o për ndryshe ata do ven urgjent në SPAK. Pse e thash do ven në SPAK Alushit të dashur shqiptar? E ka dosja. Pa marrësi se të diel i thanë 3 dosje. E s'ka 3. Po ka bi 10. E ka vjedh shumë parat dashur shqiptar. Edhe parat që vjedh e a i të Edi Ramës. Dhe i shpërndarte me 2 pjesë. Gjusë mi mirë të PD-ja, gjusë mi mirë të PS-ja. Ne ua kemi thënë dashur shqiptar, ne kemi fotografit. Por, ky fytyrë nuk e pandevi, se kush është Pilinçi. Pra, e të djelë, që mendojnë këta që të djelë është pushim SPAK, të dashur shqiptar, SPAK-u është i hapur çdo ditë. Natë ditë. Pse është i hapur? Sepse dosjet i ka përfunduar të gjitha. Nuk e përsërit e njëherë me radhë, piramida, në theshtata, 21 janari, të gjitha janë mbyllur, janë gati për arrestime. Unë kështë thënë që Edi Ramën do të arrestojmë si të bëhet qeveria. Po jo, Edi Rama e theri fjalën që ka thënë. O detyruan që Edi Rama do arrestojnë. Nesër të dashur bashkëdhetar shqiptar, që këto gjëra që bëhen në Shqipëri bëhen në vend të botës. Këtu ngrihet kryeministri kundra gjyqtarëve, kundra byros, kundra SPAK-ut që i ka bërë Amerika që i paguan dhe është mbushur edhe me njerëz amerikan dhe me dollar amerikan. SPAK-u e byroja. Por të dashur shqiptar, ta nuk e panden që është e të djelë hapë. A vajti të djelë si qequa me i kemë. Dhe dosjet e tia janë shumë të rënda. Janë të rënda për arsye dashur shqiptar, se si që thash ka vjedhur jashtëzakonisht. Por nuk janë vetëm të ti. Janë të 20% të policisë. 12.000 policia i ka Shqipëria, 20% që kanë qenë bosat e tyre. Ata do arrestojnë. Se parat e tyre kanë hotelet dashur shqiptarë. E zhonë kjo kokë, që ka kokën si qenë stani. Kjo fytyrë e marë në për rrugët, e bërë drejtor të drejtorisë të policisë të Tiranës. Nuk unë gopnë me 6 drejtora. 6 drejtora ka vetëm Tirana. Drejtoria 1, 2, kanë bërë me emra. Kurse ky, drejtori drejtorisë, dhe me çdo drejtori i thoshte thesin, ku e kini me para që kini marrë sot shqiptarëve. Ku e keni thesin që i prishin shtëpit të shkretet japin para aman, mos pa prish. Na kaq para të nesër në prish. Ku i parat mi dërgoni që keni dalë në për rrugët e Shqipërisë, që një i thjesht shkon me makinë, me zonjën, për spital, e ndalojnë ke shpejtësi, na jep 20.000 lekë. Për ndryshe,
Heqën patentën e. O zoti, po pse të marrësh patentën? E di veti. Oke, na $20. Ky i mblidhte. Pra Edi Rama, të dashur shqiptar, si që thash, doli dije, edhe ai ditë të diel, doli, i këputur fare, do me dhenë se kur ishte e gati në burg, dhe i tha, populli shqiptar, që populli shqiptar, si a do sytë ta digjoj. O shqiptar, u tha, nuk mundet ta heqen nga puna zvenc kryeministrin. Gjukata. Po mirë se gjukata e hoqi nga puna që e kështë vëndi, pa ka vidhur me $miliona. Me $miliona. Ajo do t'i që, pa ajo dushe repur. Do është lidhur keme kokë që në atë minut. Sepse kanë vrarë njerëz, dikush thot, pas ka vrarë njerëz. A nuk ka vrarë njerëz? Sa aksident janë bërë në për rrugët që ka bërë ajo? Në për rrugën e Kuksit, që është bërë tuneli? Sa vriten njerëz? Në për rrugët kryesore që shkon, që kanë merë emrin rrugë e Kombit? Gropa Dynjan? Në për rrugë që të shkosh, që këtu, në Vlorë, në Fjerë, Gjirokastër, sa njerëz janë vrarë? Në Elbasan, Korçë, Pogradec? Pra, nuk janë vrasje këto? Kush i vret këto? Aksidente kur bëjnë? Bie goma në grop, do bëj aksident me një tjetër. Pra dashur shqiptar, më të fëlliqur, më të pabes, më të pa fytyr, shqip folsit që ka bërë Shqipëris 35 vjetë. Pra, Edi Rama e dërgovi në gjykatën e Kushtetutës. Unë them atyre të Kushtetutës, gjysmit juve u ka vënsorua. Unë i di emër për me emër. Po si ju nuk kini turp? Që keni marrë dosjen, ta gjykoni gjyktarin, që gjyktarin e Perëndia nuk e gjykon dot, po ira që kanit. Por ju nuk e kuptoni. Ja po themun cili është qëllimi. Pse se dinin spaku e biroja kombëtare që ata do vinin dreq, do vinin me njëherë, nuk do ikte nga puna do vinte, se dinin, i thonë 2 herë dënim. A e mbani men Sali Berishin të parën spranoj të dytën, e qonë e katin e tet që shumë shpet do t'i veshën kominoshet të bashkohet me Lirin? Pra, kjo është të dashur shqiptar. O Edi, po si mor ti i thua gjykatës të Kushtetutës, që më shpëto mua atë, po ti atë nuk e do, po ti ke i do që ajo të urdhonte. Pra, gjyktar, nesër në mëngjes, thoni, që atë e ka gjykata. Balluku arrestohet, e shumë shpet arrestohet dhe Berisha. Po nuk arrestohet. Po të dashur shqiptar, më dëgjoni me kujdes. Çdo të henë, Sali Berisha vete para spaku del, mo i shanë më nene më babë. Edhe thot, pse nuk arrestohen me nga Edi Rama? Po gjysmit të Edi Ramës janë arrestuar. Asnjë nga Berisha. O Berisha, shikoje, nesër e pas nesër, kur të vi radha, jo 1, jo 2, jo 10, po mbi 100. Ish ministrat tënë, që kohën kër ishe president, a e mban mend Berisha, kër erdhe në Amerikë, me një gjaket të zezë e me pantallona të bardha. Ku jete të këto pasuri? Ku jete? A i ke bërë nokat e ndokat me vila, me hotele, dhe më në fund të kam të rëpruar. E më në fund po edhe sot kundra te të bënë. Pra, unë të thash, i e vjetër në mosh, shko drejt burgut, me familje, e i thuaj, ju tashi bëni si të doni. Nuk do ketë peni të dashur shqiptar që ndarë, që këta do t'i mbajnë, do t'i kini ju. Pra, gazetare, ky vajti, po ky ka me 7-8 dosje të tjera, më të përvëllushme. Ky e bëri tamam, si që thonë një fjale
qeni, kur i vjen ngordhja, e vetë e bën shurën ke xhamia. A të bëri dhe ky. Ky, u drejtua dhe mua. Unë si që vetëm kryetari i Partisë Shpresa Demokrate atë në shi, në dëbor, vinë të shiu, pa pushim. Unë ishe si misioner, unë ishe dhe kryeministri i qeverisë teknike. Dashur shqiptar, disa duan o s'duan, unë jam kryeministri që do t'jem nesër pas nesër në këtë qeveri. Që ta bëj shtetin ashtu si dua. Që ta bëj shtetin me kushtetut amerikane. Që ta shkoj Shqipërinë me kufi natyror. Dhe pas 3 muaj, zgjedhje të reja direkt, do vetë me president. Unë jam kryeministri i qeverisë teknike. Duan s'duan kapterat që janë shpërndarë në përbot. Kapterat që janë, që deri dje ishin me telefon në vesh, radist, aty dhe ata do arrestojnë të gjithë. Çdo njeri që llamatet për shqiptarët e ndershëm, të gjithë aty do t'jenë në burg. Janë të vjetër, o të rinj në burg. Do e me qindra gazetarë dashur shqiptarë. Se kam fjalën për gazetarë e rinj, po e kam për ata gazetarë që ishin me pardesy të bardhë, që kanë vila, hotelet. Lidhje sekrete, Berisha mbron Ballukun, shehu razi. Profesor, mund të na thoni më shumë lidhjet e zonjës Berisha, e zonjës Balluku me zotin Berisha? Gazetare unë kam të shqiptare gjithmonë. 2 partitë në bashkë. Zonja Balluku, që kur e zvenc kryeministre, ka bërë kulla në Tiranë me Erionin. Po këto i kanë bashkë dashur shqiptarë. I kanë gjitha kullat bashkë. Me pëden e me pësen. Berisha që e mbron, ka ca ditë, Berisha mbrovi e Ilir Metën. Berisha mbrovi dhe kryetare e bashkisë Erion Velin. Sepse janë bashkë, ju e dini dashur shqiptarë. Ne e bëm në atë gjendje që po t'i arrestojmë këta para 1 viti o 2 vjetëve, ju do në hidhëshin në gryk e do thoshin, po si arrestuat o Berisha o Flori, po si arrestuat Edi Ramën që na ka kënaqur, na bërin me shtëpira, dhe të kundër ka bërë pa shtëpi. Pra gazetare që të flasë shqiptarët e din me gjatë, këta janë bashkë, këta i kanë kullat bashkë, këta i kanë vilat bashkë, këta i kanë hotelet bashkë. Dhe aq e koklavitur duket për shqiptarë, por për byron kombëtare dhe për spakun është zgjidhur çdo gjë. Ne spaku ne i dim çdo gjë dashur shqiptar. Spaku është në punë tani. Dosjet i ka mbyllur, Ballukut tëra vetëm gati për arrestim. Unë kam thënë dashur shqiptar, nuk do ketë vend. Burgu i grave që është në Pogradec duhet lirohen ato gratë që kanë vajtur pra shash për një cigare. Dhe të futen këto që janë shumë, këto që mbajnë çanta nga $5.000, që mbajnë flori me të vjedhur, që deri i dje këto kanë qenë, nuk e them dot. Spak mesazh të koduar Ramës, ose dorëheqje ose shkarkim. Mund të na shpjegoni situatën e zotit Rama? Unë e shpjegoj shumë mirë. Unë si që kam thënë gjithmonë dashur shqiptar që Edi Rama duhej arrestuar në fund për arsye se kësa mendonin të bënin demonstrata si që kanë bërë gjithmonë me zjarr, me armë, janë goditur, me flak, kanë djegur goma, kanë djegur makinerie, e vranë edhe 4-5 veta 20 janar. E 10 të plagosur. Por lesa kanë vrarë që shqiptarët nuk i din. Pra këta i thash Edi Ramës të premten, Edi, ke 2 rrugë. Do esh i gëzuar të ishe në për rrugët e Francës i dikur. Po jo, ti e dënuar në Amerikë. Si ti e Sali Berisha. Po ti e dënuar 7 vjetë në Amerikë. Edhe Lulzim Bashkë. Mirë more Edi, na pengove ne që u bëj një gabim i madh për ju. Ne atë domi ta pengonit. Ta shihni shqiptarët që serbët në mes bulevardit vrasën 4 veta. Që serbët
shesën tanket, u hapën prapë sërve. Bërë në theshtatën naftën dhe gjithë. Pra, që nuk është që është realitet. E di çfarë është dashur shqiptar? Nga spaku, biroja kombëtare, ka fjallën, Edi Ramës i ka vajtë dhe nesër në mëngjes si vete përsëri. Pra atë punë që doli dje në televizorin e tij me ato gufjet, i ishte tamam si majmun, si dikur kur rinde në rrugët e Francës, doli dhe tha që unë e këshilloj gjykin e kushtetues. Sepse Venecia thot, po se dim ne kush është Venecia komuniste, Venecia do pyesëm ne. Dhe Evropa nuk ka arrestuar ndonjëherë, është e para herë në historinë e Shqipërisë. Edi, ajo fjalë ka më shumë, po ata gazetarët e tu e ka shkruar shumë shkurt. Ti nesër ke një letër, prap në zyrë, speciale. Largohu edhe shko drejt burgut, o për ndryshe do hiqe zvarë që nga kryeministria dhe deri në burg. Unë e të e përfundovi, çdo gjë. Ne jemi gati për të shkuar në zyrat e reja. Jo në kryeministri, jo në komitet qendror, jo në kuvend. Ato do bëhen muze. Pra, gazetare, ka erdhur fundi, mja shqiptarët në idhërim, mja fëmijët kanë ikur nga Shqipëria, mja fëmijët me droga që është mbushur fshatra, qytete, vetëm droga që të eliminojnë fëmijë. Çdo gjë dashur shqiptar përfundovi. Pavarësi se më thoni Pilinçi na ke thënë 1000 herë këtë muaj këtë jo, por dashur shqiptar këta në horra. Këta e shtyn, po e dinin që e shtyn se përpara po të arrestoshin, do kishte dënimin më të lehtë. Kurse këtë radhë, dënimi i tyre do habitin edhe ju. Kudo që të vejnë këtu në Shqipëri, pavarësi se deshën, për ka paguar miliona dollar taksat tuaja, por nuk i pranon me njëri. S'kan ku vën fare. Pra, Edi Rama do arrestohet. Jo vetëm Edi, po tërë ministrat e tij. Kush e ka radhën? Skenari fort, SPAK mesazh tronditës për kryeministrin. A keni ju informacion për aksionin e fundit të SPAK? Unë e thashem përpara, po thuaj e njëjtë tash me këtë. Dashur shqiptar, byroja kombëtare është ajo që quhet FBI, po ju e quheni byron kombëtare, kështu e ka ndërruar këta emrin, që nesër do quhet byroja kombëtare FBI shqiptare, dosjet janë mbyllur. Janë aq të rënda sa nuk kemi edhe tren të sillen me lokomotiv. Dosjet e këtyre kanë përfunduar dashur shqiptar. Nuk arrestohet vetëm Edi Rama. Qeveria që kanë tashi, ajo që kishte më përpara, do me thënë të 35 vjet. Unë nuk e kam thënë kot që janë 1840 deputet, hajdut, të marrë nga rruga deputet të nesëmën i japin një hotel. A e pa tyve zonja që ishte pastruse, nuk është punë e keqe pastruse nga halli, me një qynje $1 milion. Llogariteni të dashur shqiptar si i kanë mbushur depot dhe bunkeret këta. Ne i dim kudo. O, Edi, si gëzon dot ato para që i ke në shtëpia jote në atë kodër që ke bërë tunel. Pra, gazetare, e një nën shtatzane do të ronditet nga arrestimet e këtyre, nga konfiskimet e këtyre, sepse ne nuk pyesëm as Agë, as Venece, as Evropë, sepse në Evropë të gjithë ata që janë deputet dashur shqiptar, të gjithë ata që janë ministra, janë klasa me ultë përveç Gjermanisë dhe Austrisë. Janë njerëz më ignorant, që ata do pyesëm ne, që do bëjmë në Shqipëri. Nuk kanë më fuqi. Këtu është Dajua. Dajua i thonë Amerikës dashur shqiptar. Në kosem, edhe Shqipëria. Dhe këta do arrestohen dhe gjithë dhe shqiptarë me zi po e presën. Erdhi dita juaj, dashur shqiptar. Profesore, shikoni foltoren e opozitës në të cilën po bërtitet, po krijohet tension, por nuk shohim policin, të ndërhyj, si shpjegohet?
A shihni dashur shqiptar, ne e bëmë në paqe, me qiri në dorë, me lot në sy, të mendomin për eshtrat, që nuk gjenë karar akoma dhe eshtrat, që shumë familje 80-90% të shqiptarve nuk i din ku i kanë eshtrat e strëgjyshve dhe të babalarve të tyre. Mos shkojmë gjatë 100 vjetë, po këto, 26 vjetë me regjim komunist dhe 20-35 vjetë me regjimin sërb. A shihni dashur bashkëdhetar të qetë, as u bëjnë shamati çfarë, e dini pse? Sepse shefat e tyre i kanë parat me këta dashur shqiptar, si që thash me atë Elton Haxhiu, Alushën. E s'do mos me dostin. E ka marrë vesh që është në punë akoma, hiqeni s'do bëni pishman. Edhe prejan edhe pensionin. Para se të bëjmë ne qeverisë do ketë zero asgjë. Do t'jetë dëbur. Atë që bëri me ne. Ja pra demonstrata e madhe. Ku i ka njerëzit? Ja pra PD-ja ku është? Dashur shqiptar, PD-ja ka vdekur që në kohën e Juris Kim, ambasadores amerikane. E bëri punë e saj. I prishi të dyja partit. U tha dhe do hani kash. Po prapa s'u tha mirë. Do hanë me zinxhir, me kominoshe të grisura. Do punojnë kodrat e Shqipërisë, të pastrojnë ferrat, gremin, sepse këta janë vetë grëm, që kanë shkatruar Shqipërinë, e kanë helmuar për 82 vjetë. Pra, gazetare të regon vetë 10 veta, janë aty, shëgojnë njëri tjetrin, kurse binë të patriotve, emisionerët dhe kryeministrin e ardhshëm e ndaluan, pa marrësi se mua nuk më preknë, se unë ika, për të dalë në televizor. E është një rrugaç në Amerikë, një kapter, që Berisha i dha miliona dollar i hapje televizorin, i hapi dhe kompaninë e makinave të rënda, të transportit. U mbyllë çdo gjë. E shtëpini kanë marrë, dhe përsëri llamatet, po shumë shpejt. Si ai kapteri dhe kapterat që janë këtu. Në për Tiranë, që llamatitën dhe flasën, aty ke Skënderbeu kam për të lënë llogari. Ne i lejmë qëllimisht, i sjellëm, kanë bërë partira, fillojnë dhe thonë, ne do bashkohemi përsëri. Me këtë do bashkoheni. Një parti, një person ka. Dualë si kërpudhjet, si pas shiut, që shkojnë, qenë, bëjnë urinën, ashtu janë këta, partitë e këtyre. Ja pra dashur shqiptar, flasën në për televizor, kemi partira, satelitët e Saliut dhe satelitët e Edi Ramës. Një parti, një person, kanë qenë oficerë, kanë bërë shkollën e kadetave, flasën, mbrojnë Kinën dhe shajnë Amerikën. Po e një diçka po a them shqiptarve. Se disa nxjerrën dhe pashaportat amerikane, unë jam Amerikan, thot. Amerika ka një ligj dashur shqiptar. Ta e pashaportën, por nëse ti je kundra Amerikës, jo pashaportën ta merr e ta hedh, po të merr dhe shpirtin. Sepse ai është një vend i bekuar, një vend mi kulturuar, një vend mi pasur në botë, një vend mi armatosur në botë. Shqipëria është rrethuar me ushtarak amerikan, jo me NATO. NATO e tha para një vite e gjysmë se kush të mbroj veten e vet. E moj Greqi i e rrethuar me të 4 anë. Edhe Turqia i bëri telefon e Tiranës. E tha, larg Grekun, o po unë kam punë me ty. Pra, flinë të qetë dashur shqiptar, nuk la merë njeri me tokë, ne do të marrëm me kufi natyror. Pra, kjo është për sot dashur shqiptar, unë përsëri nesër
do arrestohen, do fillojnë që nesër, zvenc kryeministria, edhe 6 ministrat të tjerë, dhe Edi Rama është gati për të arrestuar, është të çmendur vete në doktor, pi droga, dhe i lajmëron këta Elton Alushët, që beni tërbullime. E more me qavë veten Alushi. Nuk do t'i gëzosh ato që ke vjedhur. Sepse godite fëmijët e patriotëve. Jo hoqje zvarë, barigarët e mi, që ata janë me shkollë, nuk janë si ty, nuk janë çoban. Të erdhur e të dhenë grada nga Saliu e nga Edi Rama. Sa më shumë të vjedhësh, ke një gradë për sipër. Por nuk e pandet. Nuk ka e djeja rram. Ajo është e një kitap, e një histori, e vjedhura nuk e mban dot të dashur shqiptarë. Pamarësi se komunistat i muar, e florin, pasurin, po përsëri, ju do të keni pronarët e dikurshme. Ju i një pronarë. E nëse nuk ka njeri, do kini një mbes, një nip, një stërnip, do të marri pasurin. Do të mini pasurin. Nuk u kam thënë kohë do mini hotele, nuk janë të shqiptarëve dashur shqiptarë, janë të sërbëve. E menduan se na i hodhëne, në ndejmë të qetë, e lëshuam militarin lëshuar, dhe këta ngrinë hotele, restoranta. Por aman, ngritën televizorit e tyre klani klaneve, News 24, Top Channel, e kanë bërë televizorit, kanë ullur autoritetet e shqiptarve. Kanë zjerë disa komik, drogista, dhe bëjnë komik, ku i jenë parat nga grekët, por nuk do t'jenë me komik që bëjnë qeshën njerëzit. Një agron laka, bashkë me një drogist që del atje, dhe shanë patriotët e Shqipërisë, edhe thonë, do bëhe Shqipëria me kufin natyror. Po agron, do bëhe Shqipëria me kufin natyror. Dhe unë e di gjuhën më mirë se ty, dhe se ai drogisti që ke aty që fut në hundë. Tur të kesh, që je mësuar me dallavere, je mësuar pa punë, ku i bën parat, ku i jenë, televizorës nuk kanë para, kush t'i jep, din para shqiptarve. Edhe nga televizori që punon, do arrestojnë të gjitha ata. Me vjen keq për dy vëllezër, që u lanë në për televizor, që lamatitni, për krani grekët, sërbët, dhe nuk u vjen mirë për Shqipërinë me kufin natyror. Do të bëjmë. Ku do vini? Ku do vini që talni shqiptarë? Talni shqiptarë. A i shini që u shkruajnë për poshtë? Agron e laka. Në shakati, me paratë e shqiptarëve, që s'ke punuar një ditë. Vazhdo, që litari të mlidhe, bashkë me atë që del aty me ideal të ri, që a i dje ishte i drogisur dhe është akoma, dhe sot, edhe thoni, pilin që nuk e di gjuhën shqipe. Unë e di më mirë se ty, ti di gjuhën greke, unë di gjuhën e nënëstime, gjuhën shqipe, e di më mirë se ty. Nëse ti do ishe në një shtet tjetër një vit, ti s'do di një as shqip dhe as një gjuhë. Kurse unë kam 50 vjetë jashtë kombi tim, jashtë atë dheut tim, dhe e di gjuhën më mirë se ty. Dalo agron, dalo, mja u more me dallavere, mos bi shaka me kombin ton. Mos ndihmo grekun, kush të paguan, thoj shqiptarve, si të thoshin, të shkruanin për poshtë, të thoshin kush të paguan ty, ku i gjen parat. Të dashur shqiptar, natën e mirë, do shihemi nesër, besoj, nuk do t'jemi me 6, mund t'jemi me 6:30 nesër, sepse nesër jam me televizorin, po ja bi qefin po vete, dhe po u them përsëri, po i shgoj drejtje në syt, ju gazetarët e ri, që jeni në publik, në teren, e janë në shpresa,
Ju nuk po pagueni. Erni pra, me ditë janë ata. Ju do t'ini bilbilat që do jeni për televizorë. Ju i të rinj ka shpresë kombi. Jo ata që dalën në televizor, në TV, e me radhë, që quhen gazetar, analist, avokat. Ata janë anti-shqiptarë. Ata s'din asgjë. Mendojnë dhe thonë do arrestohet ky. Po ta e di që do arrestojnë ata më përpara. Pra, e janë shqiptar, ta dini. Asnjë televizor nuk vjen, sepse janë të sërbit. Janë të anti-shqiptarëve, ju i dini. Po unë ju them, me dorë në zemër, gazetarët e ri, e janë këtu shpresa e juaj, këtu shpërparimi juaj, këtu do t'jetë jeta juaj, ditën që bëhet qeveria do ndryshoj Shqipëria, jo 100%, po 1000. Natë e mirë, dashur shqiptar, miru pafshim nesër në orën 6:30. Rini të qetë, çdo gjë do përfundoj, pavarësisht se u kam thënë edhe data, po ja pra erdhi koha, s'kan ku vetë. Ja pra nuk na kanë lënë maraushgat e Kalit, mizat e Kalit, Eltoni, me gjithë Elton Alushin, edhe një farë dosti. Ai dosti duhet jetë i burgosur urgjent, për ndryshe Edi Rama ke punë me mua. Edhe ti drejtori i përgjithshëm i Shqipërisë, i lirë. Natë e mirë. Miru pafshim nesër. Rroth flamuri shqiptar i kryqëzuar me flamur amerikan. Virin të dashur shqiptar në përshpiren. Kjo është jeta juaj. Natën e mirë. Profesor, falenderoj. Të dashur bashkëdhetar, shihemi në transmetimin e radhës. Faleminderit.